i madhe Allah e ka bo një rënditje interesante në Koran, mëspore e ka përmend veshin. Pastaj syrin, pastaj gojën. Që do të thotë, kanë thonë ulemaja, shumë dush me ndëgju, qka. E pastaj me shiqu, kush ato full. Edhe gjithkonës do të me ndëgjuen. E nëse kina i përgjigje, jepi. Amo gjithmon kanë këshilu ulemaja, shumisën e njerëzve do të me lonë gjithë faqile, mja djegë lamelën. Mësu mirë, mësu polimizëme ata, sepse nuk ja vlenë. Ma shumë humbë se sa fitan. Për çka? Sepse ai nuk e nje dhe ajo gjuhën e argumentit. Ti flet me argumente, ajo po ajo thot ketë diçka tjetër, kështu që mos polemizo, do thot shumë me ata njerëz.